kenë teprume nga njëherë. Vallaj, kaltrin, sa por dhe keni më mly për tuta thash ku po shkojsh, e s'dashna me thirr një herë, thash po më bo dyqysi për ditë, po s'u dorova pe thirre. Keni me mlyp që s'po më thërrni, s'po ma dërgoni një mesazh këtu kaltrin. Ma shumë thirre me tani zonin ty e me pa ty. Shumë faleminderit. Po ikim pushim deri në shtator tung e keni prej meje. Inshallah që shumë ma mirë. Faleminderit, faleminderit shumë zemër. Për sa për këtë temës, sikush për qefin e vetë, po mu s'më pëlqen hiq. Mu jo. Nuk të pëlqen jo. hiq. Jo. Drejtë me thonë jo. Unë desh me ditë as grimë s'kam marak me qitë se lemo këto ndërhyrje këto. Sigurisht kur janë të tepruara, të pengon. Po. Edhe kur shkojnë në për darsme, për shembull, se s'kam qara, që shmu dallu fillun se po thon blas që aty s'shes. Dhe s'më pëlqen tipi njerit. Nuk të pëlqen. Jo. Po sikur se nuk e di, nëse veç e ki në familje dikon, ndonjë vajzë apo ndonjë djalë, edhe thot që ka bo një ndërhyrje estetike, që nuk vrehet shumë. Është në rregull për ty?